Luani dhe Miu, dy shok të pazakonshëm. Në këtë video do të flasim për një histori që ka të bëjë me dy kafshë të egra që janë të ndryshme, por kanë mësuar të jetojnë bashkë. Një Luani dhe një Miu. Luani është një kafshë e madhe, e fuqishme, që normalisht jeton vetëm. Ai është një karnivor i madh dhe i përgjegjshëm për shumë prej shikimeve spektakolare në natyrë. Ndërkohë, Miu është një kafshë e vogël, e shkath dhe e zgjuar. Ai është një gjurmues i shkëlqyeshëm dhe një lojtar i natyrshëm. Të dyja janë karnivore dhe normalisht do të konkurrojnë për të njëjtën ushqim. Por në këtë histori, ata kanë mësuar të ndajnë dhe të bashkëjetojnë. Ata luajnë së bashku, ndajnë ushqimin dhe madje edhe flenë së bashku në të njëjtën shpellë. Kjo është e paprecedent dhe e mrekullueshme. Kjo nuk do të thotë se gjithmonë është e qetë dhe pa konflikte. Ka pasur momente kur Luani dhe Miu kanë pasur përplasje. Por ata kanë mësuar të zgjidhin mosmarrveshjet e tyre në mënyra paqësore. Për shembull, kur Luani ka qenë shumë agresiv, Miu ka zgjedhur të tërhiqet. Kur Miu ka qenë shumë i shkath, Luani ka zgjedhur të pranojë dhe të respektojë aftësitë e tij. Gjithashtu, ata kanë mësuar të ndihmojnë njëri tjetrin. Kur Luani ka gjetur ushqim, ai e ndan atë me Miun. Kur Miu ka gjetur një vend të sigurt për të fjetur, ai e ndan atë me Luani. Kjo është një histori e jashtëzakonshme që tregon se si dy kafshë të ndryshme mund të bashkëjetojnë në harmoni. Është një mësim për ne të gjithë. Në fund të fundit, Luani dhe Miu janë dy anë të së njëjtës medalje. Ata janë dy kafshë të egra që kanë mësuar të jetojnë në të njëjtën mjedis. Ata kanë mësuar ta pranojnë njëri tjetrin për atë që janë, pa u përpjekur të ndryshojnë njëri tjetrin. Kjo është një mësim i rëndësishëm për ne të gjithë. Sidoqoftë, kjo nuk do të thotë se Luani dhe Miu janë shokë të përhershëm. Ata janë të pavarur dhe kanë aftësinë të jetojnë vetëm. Por ata kanë zgjedhur të ndajnë jetën e tyre. Kjo tregon se si dy kafshë të ndryshme, me aftësi dhe karakteristika të ndryshme, mund të gjejnë një mënyrë për të bashkëjetuar. Është një shembull i mrekullueshëm i harmonisë dhe respektit të ndërsjellë. Përtej kësaj, është edhe një histori që tregon se si natyra është e pasur dhe e larmishme. Ka kaq shumë kafshë të ndryshme, me aftësi dhe karakteristika të ndryshme, dhe ato të gjitha mund të jetojnë së bashku. Luani dhe Miu janë vetëm dy nga këto kafshë. Por ata janë dy nga më të jashtëzakonshmet dhe më të veçanta. Kjo histori është një mësim për ne të gjithë. Është një mësim që tregon se si mund të jetojmë në harmoni me të tjerët, edhe nëse jemi të ndryshëm. Është një mësim që tregon se si mund të respektojmë dhe të vlerësojmë ndryshimet midis nesh, pa u përpjekur të ndryshojmë njëri tjetrin. Është një mësim që tregon se si mund të ndihmojmë dhe të mbështesim njëri tjetrin, edhe nëse jemi të ndryshëm. Dhe në fund të fundit, është një mësim që tregon se si mund të jetojmë në paqe dhe harmoni, edhe në një botë kaq të ndryshme dhe të pasur si e jona. Pra, kjo është historia e Luani dhe Miu. Është një histori e mrekullueshme, e jashtëzakonshme dhe e frymëzuese. Dhe është një histori që na jep shpresë. Shpresë se mund të jetojmë në harmoni me të tjerët, edhe nëse jemi të ndryshëm. Shpresë se mund të respektojmë dhe të vlerësojmë ndryshimet midis nesh. Shpresë se mund të ndihmojmë dhe të mbështesim njëri tjetrin, edhe nëse jemi të ndryshëm. Dhe shpresë se mund të jetojmë në paqe dhe harmoni, edhe në një botë kaq të ndryshme dhe të pasur si e jona. Kjo është ajo që na mëson historia e Luani dhe Miu. Dhe është një mësim që ne të gjithë duhet ta marrim me vete. Faleminderit që ndoqët këtë video. Shpresojmë që ju ka pëlqyer dhe se do të merrni mësime nga historia e Luani dhe Miu. Në fund të fundit, kjo është ajo që është më e rëndësishme. Dhe mos harroni, historia e Luani dhe Miu nuk është vetëm një histori. Është një mësim për jetën, një mësim për mënyrën se si duhet të jetojmë së bashku. Është një mësim për respektin, për tolerancën, për dashurinë dhe për paqen. Është një mësim që ne të gjithë duhet ta marrim me vete. Dhe ne shpresojmë që kjo video ju ka ndihmuar të merrni atë mësim. Faleminderit për kohën tuaj dhe shpresojmë të na ndiqni edhe në video të ardhshme. Deri atëherë, mbani mend historinë e Luani dhe Miu. Mbani mend mësimet që ajo na jep. Dhe mbani mend se si mund të jetojmë në harmoni, edhe nëse jemi të ndryshëm.
dhe në fund të fundit mbani mend se natyra është e pasur dhe e larmishme. Ka kaq shumë kafshë të ndryshme, me aftësi dhe karakteristika të ndryshme, dhe ato të gjitha mund të jetojnë së bashku. Kështu që faleminderit për ndjekjen dhe shpresojmë të na shihni së shpejti. Deri atëherë, mbani mend historinë e Luani dhe Miu. Dhe mbani mend mësimet që ajo na jep. Dhe mos harroni, nëse doni të mësoni më shumë për natyrën dhe kafshët e egra, ndiqni kanalet tona të tjera dhe video të tjera. Faleminderit dhe miru pafshim. Ky ishte Luani dhe Miu, një histori që na mëson se çfarë është e mundur kur ndajmë, respektojmë dhe jemi të gatshëm të jetojmë në harmoni. Faleminderit që na ndoqët.